një prej zonave më ekskluzive të Austrisë dhe një prej zonave më ekskluzive të Europës. Jam në qendër të njërit prej hoteleve më të famshëm të Europës dhe më të famshëm të Austrisë, i ndërtuar diku, pra i kthyer në hotel diku rreth vitit 1958, po që vitet e fundit është bërë pjesë e Rosewood Hotels në Schloss Füschl, në këtë kështjellë që po shihni mas shpinës time, një prej kështjellave më historike të Austrisë. Po pse është një prej kështjellave më historike të Austrisë? Po kthej një herë për të bërë një shikim të plot të zonës, shifeni. Kjo është pjesa e godinave ndimse të kështjellës, do të shpjegoj fillimisht pjesën e kështjellës. Kjo është kështjella e Schloss Füschl, e ndërtuar në një gadishull me një pamje dominante mbi liqenin e Füschlit. Është liqeni jashtëzakonisht i bukur, po mundohem të shkoj në pjesën e liqenit për t'ju treguar pak pamjen dominuese që ka kështjella dhe pastaj do t'ju tregoj historikun e saj. Pamja është jashtëzakonisht e bukur. Shifeni dhe pjesën e liqenit që dominohet i gjithi nga pamja e përballë fshati Füschl. Kjo është pjesa që shkon në plazhin e hotelit, plazh në liqen, domethënë. Shifeni çfarë pamje dominuese ka mbi liqen. Liqeni vjen deri tutje, ndërkohë që kështjella ngrihet në këtë drejtimin këtu. Historia është shumë interesante. Diku rreth vitit 1461, 1462, sundimtarët e Salzburgut vendosen ngritjen e një kështjelle të vogël, një banese të vogël, që do të shërbente si banesë për gjueti. Banesa, pra godina, u ndërtua rreth këtyre viteve dhe u bë e famshme në fillim të shekullit të 16, pra rreth viteve 1500, kur ajo u mor nga sundimtarët e zonës së Salzburgut për t'u kthyer në rezidencën kryesore të verimit të tyre. Pra nga një lozhë gjuetie u kthyer në rezidencën kryesore. Pamja e godinës tash mbi liqen është e jashtëzakonshme. Ajo shërbeu si rezidencë gjuetie për një pjesë të madhe të kohës në vitet e që prej shekullit të 16 e në vijim, thash me këtë pamje të bukur të liqenit, në anën tjetër mund të duket edhe më mirë liqeni, ndërsa në fund të shekullit të 19 ajo u kthye, kjo është dera hyrjes kryesore, në rezidencën verore të Sisit, perëndëreshës së Austro-Hungarisë. Kjo është kështjella origjinale, bashkë me pjesën ndimse, e cila ndërtoi disa godina të vogla për shërbysit dhe njerëzit që shoqëronin. Sisi kalonte këtu një pjesë të madhe të sezonit të verës, madje sot brenda kështjellës është ende një muze i vogël i saj, me veshjet origjinale që e ka përdorur. Këtu është luajtur dhe një nga filmet e famshme me Romy Schneider. Pjesa e muzeut, pra ky është muzeu i Sisi Museum. Kjo një pjesë e madhe e veshjeve të saj, ndërkohë që në luftën e dytë botërore, pra para luftës dytë botërore, vitin 38, kur Austria u bashkua me Gjermaninë, me Anschlussin e famshëm, kjo kështjellë u vendos të ishte rezidenca e ministrit jashtëm gjerman Ribbentrop. Të gjitha këto godina që ju po shihni këtu u ndërtuan nga SS-ët si godina ndimse për mbrojtjen e Ribbentropit. Pra kjo është pamja e plot, ndërkohë që Ribbentrop zhvilloi këtu disa nga takimet e rëndësishme të tij, atë me ministrin e jashtëm italian Continciano apo atë tjetrin me diktatorin italian fashist Benito Mussolini. Gjatë luftës dytë botërore, e gjithë kjo kështjellë shërbeu si një shtab i rëndësishëm i SS-ve, por pronarit saj në fakt u vra nga nazistët, por në vitin 1945 ajo rikthye sërish qytetit të Salzburgut. Tani do t'tregoj pamjen më të bukur.
Në vitin 1958 u kthye në një hotel, një prej hoteleve të famshëm të Austrisë, i cili konsiderohet një prej hoteleve më të famshëm të botës sot për arsye të vendit ekskluziv dhe shërbimeve që ofron. Kjo është pjesa rrez kalas, po ngjitem vetëm për të parë pamjen. Shifeni se çfarë pamje ka. Hoteli u bë i famshëm vitin 1958, shifeni tani. Çfarë pamje ka. Por në vitin 1974 ai u mor nga Luxury Collection, i cili e shndroi atë në një prej hoteleve më ekskluziv për arsye të spas së jashtëzakonshme. Kjo është pjesa e plazhit, ka një beach club që ndodhet të drejtim, përballë fare ndodhet fshati Fyshël, në cilin mund të shkosh me varka, me bateri, dhe njerëzit mund të lahen apo të bëjnë padëll në zonën e liqenit. Rreth e rrotull është i rrethuar me male, ka 2 restorante, që shërbejnë, dhe është një restorant tjetër me terracë, nuk e di a hy dot, po besoj që po, me një terracë shumë bukur mbi liqen. Shifë çfarë bukurie që ka. Shifeni pamjen mbi liqen. Së fundmi, hoteli dhe plazhi. Së fundmi, hoteli është kthyer në menaxhimin e Rosewood, një prej kompanive më të mira dhe më të famshme në botë të hotelerisë, dhe shërben si një hotel luksi. Për shumë vite në hotel kanë kaluar disa nga personalitetet më të njohur të politikës, por edhe të artit botror. Khrushchev ka kaluar këtu 3 net gjatë vizitës tij në Austri, ishte lider i Bashkimit Sovjetik, po ashtu Clark Gable, Marlene Dietrich, Audrey Hepburn, ndërsa Romy Schneider ka luajtur në këtë kështjell një prej filmave më të famshëm të saj. Shifeni, kështjella ka një zonë të tërë buz liqenit me një pistë ecje rreth 2 kilometra, ndërkohë që përballë janë disa nga fshatrat më të bukur të Austrisë, ndoshta 10 fshatrat më të bukur të Austrisë. Kështjella ka pjesën korpusin qendror, ku janë suitat dhe dhomat heritage, që janë ashtu siç kanë qenë rreth 500 vjet më parë kur janë ndërtuar, dhe ka dhe pjesën e re, pra pjesën me shërbime të reja, që është kjo këtu, e cila nuk ka lidhje më, janë ndërtime të kryesisht të shekullit të 20. Është një prej vendeve më të bukura që mund të vizitosh në Europë dhe një prej zonave rreth e rrotull, pra duke ecur prej këtu në drejtim të Hallstatit, një prej zonave me ndoshta 10 fshatrat më të bukur të Europës. Shifeni tani se çfarë pamje spektakolare që ka dhe sa e bukur është pamja në këtë drejtim. Një mrekulli nga Schloss Fyshël.